Ah, t'as qu'un cheat kit, hein. Qu'a-t-on si quoi, moi, c'est quoi, c'est knock, hein, knock, un hélicoptère knock, bah, on ça. Ah, pas. Knock est bon, knock monde. Chame, que tire tra fion extrême, pas. Que c'est comme. La ben knock di più, ma non c'est. Oh, c'è qui il matchader. Rap, rap, pin vazduk. S'mon, nuk e lan. Nuk mon, nuk e lan, dripe. Nuk mon, stafi të mhiki. Ndë kit. Me ku tov të ndë tank e zipline. As smoke. Në kasë strike atë në kur në rokësh. Rruj ziplina. Këndi masë kina, shema vej ku kina bunë. Dhe hipi shke ziplina, mu mërgjën bërë. O, si ka i gjeshtë të në në kjom? Mu do a gjve. Dhe hipi shke ziplina. Nga. Ka ja bën gjallë për ta në gjallë, a më në vetë dhe bëjt në në kua babo. Nuk mund taj kjesë e gjallë, e ne plus merë këtu. Ku shkanë ta marë isha, të o dhe da. Dhe më luj bëjtën? Sa së më tanë. Babo, qaj pa. Në internetin mi kjeta me qëllë. Se pas të kjeve, babo, pas. Ja pjene e qënë ku jam më të jetu. A tha e nuk manë shta vrasis, që ku vrava shta? Gjallë më i shtë. Sed vrav s'ku je voće gasman. Već su ono tipe da njani me zipline. Tam jedat krca. Mere. Ska, s njom anal. Tamo su ti. Abe! Babo, dil ki, kita abe. Nuk shumë finisha, njajte kjenja, pak me njaj. Men më ishtë, nuk bashkëtë. Që shtu? Kam e bëjtë. Tëra kitë të katakim. Kje kje pizitën më të parë. Të vërstër të isha. Ajde, bafë! Që dhja një njëku. Ate kje këndi sa glonë, të kjana këndi. Ta që të këndë të ti. Të zbajt pjenu. Let's go baby! Let's fucking go! Let's go baby! Wow! De babo. Ove loq! Dhe të jam një restart për 2 minuta dhe jenë këtë, për që të dalim lobë. Ove!